Për të folur më tepër për këtë ndeshje të çmendur, do të zhvillojmë intervistë me Uvil Zajmin, gazetar, njëri I medias, publicist. Zoti Zajmi, përshëndetje. Një ndeshje e madhe në Madrid, pam diçka të paimagjinueshme, ju çfarë emocionesh ju la kjo ndeshje? Sigurisht, si shtat dhe ju dhe në kronikën që dëgjova, pra shifrat janë të jashtëzakonshme. Ajo që unë mund të them është fakti se nga fillimi I lojës deri në fund nuk doja të eliminonte asnjë skuadër. Pasi janë të dy skuadra jashtëzakonisht mira, skuadra spektakolare, emrat dhe doja që në finale të ishin të dyja, por ishte pamundur. Dëshiren pak më tepër e kisha për Realin, sepse sigurisht është i lidhur me një emër të jashtëzakonshëm dhe që na afron pak më shumë ne me këtë skuadër. Sepse e kemi jetuar vite, shumë vite më parë dhe që sa herë që luan mua personalisht më emocionon kjo skuadër kur imagjinoj stadiumin e shumë faktorë të tjerë. Por një përfundim spektakolar duke llogaritur që në dy takime u zhvilluan gati 11 gola, u shënuan gati 11 gola, pra një ndër rastet e rralla që tregon për forcën, mentalitetin, lojtarët e mirë që kanë skuadrën dhe që drejtohen nga 2-3 njerë të jashtëzakonshëm. Edhe ato që thatë ju, pra për Ancelotin në shifrat të jashtëzakonshme, rradh mund t'i arrijë 1-3 njerë. Dhe më kryes dhe presim pra imin pritet një derbi, një takimi tjetër, aq interesant siç është Liverpooli me Realin, ku të dy skuadrat janë në kulmin e formës për momentin pra. Nëse Reali fitoj edhe kampionatin në Spanjol, Liverpooli pritet që të fitoj tjetë është në startin, në finishin e tre trofeve të jashtëzakonisht më dha, që do jetë një ndër ngjarjet jo vetëm për futbollin evropian, por edhe për atë englez, kur një skuadër në 63 takime në harkun e një viti arrin rezultate dhe objektiva të jashtëzakonshme. Sigurisht që duhet të fitoj, sepse është në finalet të gjithave, në finishin e të gjithë trofeve si në Angli, dy trofe të rëndësishme dhe në Europë, që nuk është e lehtë, por nëse do t'i arrijë do të kemi të bëjmë një rekord absolut të një klubi evropian në gjithë historinë e kampionateve të zhvilluar deri tani. Zoti Zajmi, finalen e humbi City apo e fitoi Reali? Duke parë se dy golat u shënuan në shtesë. Unë them që e humbi City, se mos harrojmë, në minutat e pas rezultatit 1-0, City ka patur dy raste që vetëm një fat i madh nuk e shpëtoi Reali Madridit. Një tom vjen fatale pra që u largua dhe tjetri me takat e këpucës portierit topi u devijua në korne, sepse do të ishim me një rezultat 2-0 dhe sinqerisht mendoj që askush nuk e mendonte që në harkun e një minute të gjithçka të ndryshonte pra. Kështu që unë gjykoj City e humbi ndeshjen jo për mos merit lojtarëve, se janë lojtarë me eksperiencë, zëvendësimet e trajnerit ishin jashtëzakonisht mira. Fati e ndëshkoi Manchester City-n. Ndërkohë shtypi iberik por dhe italian ka vlerësuar Carlo Ancelotin për zvendësimet e tij dhe është kritikuar Guardiola, por gjithashtu Ancelotti u shpreh vetë se magjia e Realit është tek stadiumi Bernabeu. Stadiumi sigurisht edhe sot e komentuan është një stadium jashtëzakonisht me fuqinë që jep për skuadrën vendese dhe kundërta për ekipin kundërshtar, por nuk besoj maksimalisht ti tishtë, sepse janë lojtarë që luajnë në kompeticione, ndeshje, stadiume që e njohin mirë atmosferën që krijohet në aktivitetet tila. Sigurisht që Ancelotin e ndimoj se nga njerë ndrimet edhe nuk të ndimojnë, e ndimoj zëvëndësimi kërësisht me lojtarë që shënoj dy golet, i cili sigurisht që komentohet pozitivisht, sepse i tilë rezultoj pra zëvëndësimi. Janë tre njerë me eksperiencat të jashtë zakonshme, aqë më tepër si Ancelotti dhe që nuk gabojnë led, nuk gabojnë kollaj, madje mund them që në momentet e dura, në momentet decizive, marrin vendime jashtë zakonisht objektive dhe që kanë rezultat, si që ishte dhe zëvëndësimi që realizoj. Ndodhë shumë rrallë, por që në mënyrë absolute, koincidojnë një person, një lojtar që realizoj dy golat nga më historikët të historisë Realit. Me gjitha të, Reali jo ka marrë dorën këture përmbysjeve të mëdha, e bëri me Chelsea, e ka bërë me Realin, e bëri me Parisin, por për të ndalur pak tek finalja e madhe me Liverpoolin, do tjetë një revansh për të kujtë të cilet në përmjet sulmuesit Sala, u shprejen që duan të marri nakë për atë finalet të mbërë në 2018, nga nga tjetër Ancelotti tha se e disi në poshtë të Liverpooli. Shiko, do të thuje që ka një histori në lidhje me këte takim, sepse
mund të them që në 84, në 88-81-shin, kjo finale është luajtur në Paris, si dhe ku do luhet me datën 25, pra, dhe ka përfunduar 1-0 për Liverpoolin. Dhe që, pra, si që thash, është luajtur në Paris. Rikthehemi pas saj bjen 40 vitesh pra për një finale e tillë, po në këtë stadium, por që personazhet janë ndeshur Ancelotti takimin e parë pranë me Liverpoolin, përballjen e ka në 80, në 81-shin, në 82-ra, 83-shin Roma Liverpool. Pastaj është kthyer dy herë si trajner, një herë fitues, një herë humbës pra me Milanin. Kështu që ky është takimi i katër, mendoj i katër i tij në përballjen me Liverpoolin. Gjykoj se pas sezonit të jashtëzakonshëm të Liverpoolit vitet 75-77, pra 3 vite kampion rallozi, ky është momenti më i mirë që kjo skuadër është pra koincidon në historinë e këtij klubi, veçanërisht në kompeticionet europiane. Atëherë Kupa Kampioneve, tash është Champions League. Është skuadra më në formë gjykoj, atëherë ishte një skuadër praktike, një skuadër që fitonte edhe pa shumë lojë, flas për sezonet 75-77 Liverpooli famshëm pra, por që ky është një Liverpool ndryshe, një Liverpool spektakolar, një Liverpool që i sigurt nuk diskuton rezultatet dhe që shënon. Po kështu është edhe Real Madridi, sepse si sa dhe ju rezultatet surprizë, rikthimi, përmbysja rezultateve, madje me shumë gola, gjendja mirë e Benzemas e grupit, sigurisht që do të afroj një finale të veçantë. Gjykoj që do jetë një finale taktike, sepse në këtë rast nuk luhet, nuk është një finale në përgjithësi fitohen, nuk luhen. Mjeshtër në këtë rast është Ancelotti, se si që u thash, para ka eksperiencë të madhe, më pak Klopp, si do qoftë, gjykoj që edhe duke bazuar në çfarë në thënit e tij, deklaratat e tij, ka skuadrën më të mirë në Europë, siç është Liverpooli, madje në karrierën e tij skuadër më e mirë që ka drejtuar deri tani. Mirë, zoti Zajmi, kemi mbritur në fund të intervistës. Ishte kënaqësi t'ju kemi në Sport Magazin. Faleminderit pjesia ime. Miqtë të Sport Magazin, mirupafshim.